Hemoglobin. Kolegë, kumë hongër shumë e palidhe të qysh. Alla, kolegë, kumë thosë, tash, mas Ramazanit pahat e për. Qysh? Mas Ramazanit shumë pahan. Po, hasë të të mëtorës kumë hongër, dhe niftorë. Tash për mënura me, ha? Që ti nuk për s'ka ndalë kjeqë këtë? Kuna? E më të rëdej pas ka ndalë më të bajgore, që për fërtë? Qysh ka ndalë urina? Shfangjyre për mënej. Qysh shfangjyre më dhe? E kalë të shfangjyre, qysh i ka ndalë vlo, qysh shfangjyre? Që o pak manal besë nuk përsho? Turbulune. Jo, jo, nuk ka kesh, jo mërkë nuk ka kesh me pak investime këto ta bëjt tip të më zbajgore. Qashtu, nga më, kur njës kisha besu, am besar... U, kolegë, pasha shpirtin e nonsë, kur si mbo pracjave, qëfar ma kishë thuj her mu bo, ha? Pa thua? Pa, bre, kolegë. A provojna? Ha? Je, bajgore, pa bajnë më shma. Pasha shpirtin e nonsë. Pse shkën ka që shumë laminati edhe butoksi në vitin 2018, kur kisha besu? Pa i shëqyra kolegë që shtandi për najleq të butoksa e saj kandosi. Haj zonë, haj se vësoj adham njënës dhe soke, hajtë për joshta, se s'kem tima, hikani naj. Dhe këtë qënë të ati bëj. Zonë më zbaj i gore t'ishtë për joshtë ati thejsh t'i theja thejur e veti, i kanina, hejt. Po ne jashtë kesh po më këthyn. U t'këthyn, valohi, në ma që t'këthyn, që e tonë zezën t'këthyn që ora. Valohi t'këthyn. Kani. Po e motër? Unë nuk u prezentova, unë jëmë te uta. Te uta, te uta! Po lëgë. Te ut, e qka e kemi ndër kërtishin te ut? Qikat mizës. Kaj si kuna ta dok një kështë. A, qikat mizës. Hajt mutër, hajt si kena shtash një pasjet a hezme lorta. Kadole, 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 obi që kyveni që të që po vinë mu fry? Pse, kur ka... Po, ur që kyven po... E ti qka po të me po? Une ka mardë kështë, une po du mu bo si ku qëta vipat tonë, mu fry dhe une pak. Vole, ti motër pas ke nevoj mu shpumpat pak një here. Po të kalzoj. Motër, ti pas ke nevoj mu shpumpat pak se me qitru me bo me shpërthy në ikon, na i dorësëm. Unë imi mjetra katerori sa ka të tonë ranë, po të kalzoj drejtë. Pa ta kërzit një herë, kërzit dinamit, vola. Po e shkizin ata dinamit e kërzita une. E kolla. Po, kur të që u krejtë, vola, tap, tap, teshat në dojnë manë. Shqeqër që vjeqër të ka një humoristë në nga knoqë. Ti mu joshta motër të ka pasienta, hejtë mu joshta. Ka dole, vre, ka dole. Mu se ki fjallin në falje për butoks? Po, dhe për qasë i shetë. E dërua shini, e një mirë, familjen, të dhe cije. Po, kjo ka ka kjosë tamë. Për shëndetje, zonja të buta sieni, e ju jeni fenomenali, këni ardhë një ordinancë fenomenali vetë mordrani. Kjo ka ka famë klasë, kolegë. Jo klasë, kjo ka ka salë, kolegë, salë arsëntarëve. E, po mëne ka ka rangë qëtu. Po, po, 99, djetë e fikria jo matë. Fikria ka vakën mirë. Po, po, mirë, mirë. Veç 99, e? Mirë. 99. Ani, shka po dërë kështu me... Qështu, që une e qka vërë? Naj... Po, po, qështu t'ju kallë dhe? Qështu? Une njëherë po du prej juve, me më qfry njëherë krejt. Më shfry? Po. E më ndej pak me mi fry. Pak buzt. Kështi ka shpëmpot buzt, po mënej, kështi ka... Pra me putha djallë në vlau të ka pos dit linjën e kish pos një rëmoj së ngoj. Ti shpërdeja? Shumë që qëra, që qënke. Edhe, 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 hajtë të aldo së kënë, që më shfamo abjeti po bëshë me zbajgore. A bon, a bon mjë të regu, doktor, qështë? Mone po du njëherë, ju mu me më qëfry. Pa, ju me më qëfry, krej, që themi ne me të gëzendë. Se me fry dhe që dy tëri herë e frinë atë... Frime? Po vëlloj, po vëlloj, në shaninë. Masi që të më qëfrynë i mirë... Po, këtë qëfrynë. Po, ma ndej po du me mi frynë. Pak buzë... Pak? Jo, pak po shumë. Pak molzat... Hunën, hunën ata frynë, hunën pak më orësi kështu. Jo, jo, hunën... Këtë drita të banderit, po, pak. Jo, jo, pa du ashtu të mirë, të bukur, kështu të mirë. Hunën, okej? Jo, tha, pak molzat me Gëm, këto është piti fruta se kur tullesh ka mundësime të shpërthyrë. Tash, jo diri ma mirë, se jo një doktor. Ja orë në ordinancën matë mirë, po t'kallë dhe drejtë, edhe ma lirë s'ka kushka 5.000 euro. Po, ani, s'ka një dje. Më falë, si kush po ki qef me t'bohë kështu më dukë? A me t'kallë dhe drejtë? Po drejtë. Si Kadri Veseli, po duhë dukë. Kadri Veseli. A të bojmë si të sniki smojli pak ma ofër jetin? Ja, se shkën shumë silikon ashtë. Jeme të të në maru silikon me këllit, më zbajgore, e me shati me të nëreqen. E ndëruar vetëm urdhërojnë. Jo, jo, vetëm urdhërojnë, duhet një farë me mush, a i allergji, a ki një allergji kështu? Valla, në kom bollat, në plët shpine, kina me sene, prej os dhe inxë, kej, kur gjës në mungën? Kryt botëk, se pas kam rena krejt kje. Po, po, truni kështu bibe ka kvon. Zënjush, më falë, pëthojmë allergjin barna, për shambull me të dhonë në miksi, a del në i puqër që në thokë shtu ma... Ja. A jo, dhe thë... Kështë qa? Ja, kajtë rejnë. Po, pa qinë ka ski allergjin? Ja. Kep han? Tonat. Puder? Po.
A ki kështu kur nalë të rrymë, a ki alergjik kur të vjen rrymë, a u avë në sy kështu? Ja, ja. Jo, mirë. Mose vetë a hanë e sense kjo, por shirë. Na mune me bani të rrmën, ti më nëshmë orë mas njove, për shamë dhe me hyrë. Kadar, falë pëse, a nuk përboj ka soda, për së t'jem përgatit? Oj, motër, kjo është operacion Majron, nuk kam së në ti. Ska lidhje, nuk ka lidhje. Unë e përgatit jom. A ki trenirë katë me veti? Mirë, motër urë, në? A je gati? Po, vetë na një dritat. Veç pak të... Pare ta i ki me veti. Si njëri s'na ka orë, halë. Ja, mirë është, malë. Po, se që si njëri s'na ka orë dhe... Po, hadë. Gëmë, kur të hymësh bë, hopa. Hopa! E, bravo. Mirë është, së mirë, ha? Pa shashë pjetin e nonsë, mirë është. Na një dritat, hani. Nësë. Mashallah, jolla pas ke qa prejnë kolegë që ta është pëtë kallë drejt me maru dhe së gjukë. Pja jep? A, po, me pi, po, kolegë, me pi. Po, kolegë, je pi tërë, po që ka i me pi këto? Kolegë, pa shë zotit, po. Kua që jelë si 13? 8 vetë, që i të i kuni. Që jep, kape, që ato? Po, ty... Kolegë, 5 pisto? Mish, pëshon? Qërë 5, që 7. 7, pëse e mëve. Ty këshirë e që fa trup? Mirësht? A e zuni? Po, mdo këtë që i po. Hej! Mirësht, mirësht. Qësha? Apo Nina? Po. Që po? Jo, jo, kolegë, kjo pëndash kam jam me musht, pip! 10. Ha? A e shkete në 15? E, nano. Ha? Kur të nëzajnë gjumë i mlëmë, njëse më sponarë. E s'me pijë, më se më shumë e poshë, familjen! Kolegë, po mdo këtë që u pije. U pije? Po mdo këtë që u pije. Ku me të breqa e motra medicinole, që u bre motër moje shtoshtu? Që motër moje shtoshtu? Ti motër medicinole, që përshkojna me një premje, jo shumë të fillë, jo shumë të fillë një premje mitake, pilake, rupuke. Ma jep skalpurin. Për sa vjeqe të skalpirin? Ma jep skalpirin? Ka dalë me kolegë më së gutë, ka dalë se pasha shpirtin në nëndës, të zdite këna me mojë që të se për të knashka ku, ku në unë. Kolegë. Pjesa barkore ko ka shumë vjamore. Që pjesa barkore ko ka? Opa. Opa, qile. Qërja maqinën e tesha, mrena! Kolegë, gjak, ha? Gjak. Pre si anoli gjakur me digitrën. Hë? A ju nalë? Pa, me t'kuqe nalë. Jo, mute mi anola? Rujt anoli mute. Mire, nalë, qile, qëtë, ha? A ma qëtë një shku. Valla, pre, paske hongë e beta hongë të drejë që i kryut, ha? Dhe ma këto. Ti që si t'pjesë gjuja ta nërë? Për e të nalë dhe pak kolegë, tërnëleqin, kolegë, tërnëleqin, kolegë, që ja dore nalë që të nërstjetlën, heqa gjysën e nërstjetlën, që ashtë? Opa, shkëmë, mirë. Moje hënë që është? A e më shëllëm? Jo, jo, shumë shëllë ti kolegë, rrujve që pak ti hekëllën të sanë e qasë ko nevoj? Që i kuj pas ka dhe gjelëzi që të... Valo bre, pas ke kjetë, valë, po t'ka Vasha zotin, gjithë ka paska, qëre. Posh, fami, kuj paska dhe ty teze. Tonek, dirë, hajt të shtrikë, dirë më përja ti, për barë, këmë zëmën hajgare. Kolegë, mjohë se u ka nërë, se fort për të njërë. Kolegë, mirë, ama gjithë ponën? Mere? E, shtashka me kepë si marigona. Ja, gruja jote për kjo. Kështë të mirë, kërë. O, kolegë, ja kepë e zorë në troshtë, ka me bo kjo. Pa budolli, ama skalpirin edhe herë. Ola katash, kjo ka pënu motër në falë, kjesë pënin gjënohet, ka pënu me kjerë kjo me nënë që. Qa është të nëllë motër që është të, ha? Mirë është, mashallah, qështë pas ke mujtë me e duhet? Mirë është. Pasha zoti, mirë është. Mirë është. Bravo, kolegë! Ola kina botë, teksti! Kolegë, u kry. U kry? Qu? Jo, ka dalë. Qu? A përshë që e kina prej teshat? Po? Në në gjithë teshat e reja. Qemre, ka përshë veshaj por tira? Ose desh Oj, tutu. Oj, mam, po e mirë jam bo. Doktor, a jeni normal? Sa e mirë jam bo? Oh, no. Doktor, spojni bus. Pre, keni herë me dorë? Spojni. Hajtë, provosh tu. Aj, non. Kushkaj, kumbe, te ut. Doktor, është një problem, s'poj një bus. Mishpak, tuta, o mishpak. O zëta jeti, jo zëta. O, me qëtu durë të kumbo.
Qush po njëhesh? Shumë mirë, vetë s'po njëhesh mirë, po po njëna fenomenal që ti. S'po njëni buzë? S'po njëni buzë? Asune. Po më nëj... E që unë shumë të i penove nuk këmë shumë të kujtosh. Ta në vanë njëna i përtjini me qëre. I ka një shkare të vërtja, të shkare të vërtja. O doktor, që ashtë problemi me buzë? S'po njëni buzë? O vëllojnë e përtjini ta kërëm dushe. A po? Pashka zotë, pa këleg. O këleg. Këleg. Qumre? A shkun të fori? Qumre se lëshea pak zosht një buzë dhe se s'po njënë. Gëmë, motër. Shka të shpia, provojna një avë ditë buzë. Nëse nuk kinin, hajde mas një avë si alëshojna pak zotë dhe besë që kanë me të bo. Mës tanin. Hajde larinaj, hajde, shka tash. Okej. Këleg. A mi bëmbre dhe mujë parë? A? Këleg, a mi bëmbre dhe mujë parë? Qasish ne? A këleg? Që të pjeste të utës për t'in gjesht ty! A këleg? Pjeste të utës për t'in gjesht ty, që t'in t'a banë!